Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia inspektoi punimet në rrugën e Saraçëve, një aks shumë i rëndësishëm i cili lidh dy prej zonave më të populluara të kryeqytetit, rrugën e Dibrës dhe pazarin e ri. Ai tha se investimet të tjera do të kryen në këtë zonë të njësisë numër 8. Rruga Saraçëve është një rrugë historike e Tiranës, por duhet pranojmë që edhe ky realitet po ndryshon. Nga njëra anë kemi pallate, disa ndërtuar në kohën e komunizmit, disa të tjera në vitet 90, nga ana tjetër kemi disa shtëpi të vjetra, kështu që praktikisht bashkohen dy pjesë të Tiranës, Tirana e vjetër me Tiranën e re, dhe janë dy realitete që kanë nevojë të kenë njëjtën cilësi. Ne do mbarojmë aksin kryesor që është rruga Saraçëve, do vazhdojmë me 6 rrugica, le të themi, që lidhin mahallat dhe xhepat e vegjël mes pallateve ose shtëpive private. Pastaj do të kalojmë tek kryqëzimi tek farmacia 10 dhe pastaj do të zhvendosemi ke lagja Besa që është pjesa e një sistemi që le të themi është zhvilluar pas viteve 90, aty ku kemi hapur dhe shkollën Kiçoblushi, aty ku kemi hapur dhe shkollën Sevasti Qiriazi dhe aty ku kemi edhe pjesën e pallateve të ndërtimit. Nga njësia 8, kryebashkiaku dha lajmin e mirë se javën që vjen do të hidhet shorti për apartamentet e tjera në lagjen e re 5 Maj, që janë gati për të mirëpritur 159 familje. Javën tjetër do të hedhim shortin për 159 apartamente që tashmë janë gati tek pjesa e Bregut Lumit. Janë banorë cilët humbën shtëpitë e vjetra ose dhe pronar që mund të ishin edhe pa legalizuar, por që ishin banorë të Bregut Lumit, cilët do të marrin shtëpitë e reja. Kështu që kush beson dhe bashkëpunon, shpërblehet. Kush rri mbrapa partive, ku mbet kohë të çmuar që ne mund ta shfrytëzojmë për të mbaruar pallatet dhe për mbaruar gjithë infrastrukturën. Sigurohemi që shorti na shkon mbar dhe për 159 familje të lagjes fillon një jetë e re, një kapitull i ri, një lagje e re dhe një komunitet i ri tek super banesat e projektuar nga Stefano Boeri me fond të qeverisë shqiptare implementuar nga Bashkia e Tiranës.